Kam diçka, kam shumë, tani nuk është. Po shumë kemi, po kemi një strukturë. Sepse as na mërziti që zoti gjata ka diçka tani. Atëher ndjekim një moment zoti gjata. A mundet të ashtu tani? Pa. Mirë, përfundoje, pse dua të ndjekim të kalojmë në një moment tjetër. Po mirë, ka momente sa dush, po. Është atëherë. Unë dëgjoj, sidomos zotin Zyla, po edhe Iliazin, i të mundon të trajtojnë shumë teorikisht, në formë leksionesh. Ore, pse nuk shkon në gjykat? Duhet ta bënte betejë në gjykat. Ke parasysh? Procese gjyqësore, procesi gjyqësor për vrasjen e Kennedy-t Garrisoni që i qeshte në gjykatën amerikane. Apo procese gjyqësore të Rosenbergve, apo ku jemi ne këtu? Kush ta jep atë privilegj gjyqësori këtu më? Te cili gjyqësor më, gjyqësori që e falta atë me 100 milion lek, e hiqte nga puna atë për nipin që ka, e kanë kapur. Po çdo bëj tani, a do shkoj prap në tani, do të përgjigjet gjykimin që kanë nga parlamenti. Po era tani më lëse po flas me ata. Të lutem, mos më ndërhy. Prandaj, kjo gjykat nordike që nuk ekziston në Shqipëri. Gjyqtarën e ka shkarkuar nda se gjashtën Sali Berisha, ajo vendos arrestin për të. Dhe ju më thoni shkonin gjykat. Zoti, gjata po këto janë gjykatat edhe për qytetarët, edhe për Sali Berishën. E mora vesh. Prandaj duhet zgjidhje politike, duhet zgjidhje politike këto. Po kush janë këto zgjidhje politike? Tani, un po të diskutoj gjë. Un nuk i trajtoj çështjet kështu teorikisht. Un merrem me faktet. Çfarë ndodhi me faktet? O zotri, po e kemi ne këtë gjykat finlandeze shqiptare në çështjen Beketi 120 milion euro për shkak të përgjimit. Sekretari i përgjimit kryeministit thotë kaloje televizionin pronesh se ndryshe do ta hash. Më përgjim ka fituar 120 milion euro. Jan tujat e tmia ato para. Ku janë këto? Tjetër, kemi sa dush e i përmenda këtu me radhë me Ahmetin me të gjitha që me gjithë çfarë bëhet këtu. Por mora si fakt. Marrim fakte tjera sa dush. E dini që ka pas dosje sot se e tha dhe ky tani të gjykatën finlandeze nuk e kemi pra. Ç'është kjo? Si përgjigjeni tani kësaj prokurorët finlandez që kishim sot në seancën e komisionit atje. A di çfarë thoshte na dosja? Sot kemi Ben Krajën dhe Enkeleda Milonaj. Po, sipas tyre këta janë prokurorët, këta janë gjykatat.